Sezoni veror ka startuar në qytetin bregdetar të Vlorës dhe plazhet janë të frekuentuara nga vendas dhe turistë të huaj. Nga një vëzhgimi report televizion në Lungomar, vjet re se kullat e vrojtimit janë të boshatisura. Trajnuesi i vrojtuesve për parim kamberaj shprehet se ligji ekziston prej 4 vitesh, por nuk zbatohet. Prej 4 vitesh tashmë është një vendim i Këshillit të Ministrave, një ligj ndërkombëtar që kërkohet siguria nëpër plazhe. Edhe përderisa ky ligj ekziston prej 4 vitesh, duhet që të shikojmë vrojtues të plazhit nëpër vendet e punës pasi ky kriter nuk po plotësohet, edhe pasi ky ligj nuk po merret për bazë. Po merret në mënyrë sipërfaqësore. Duhet vetëm që të lëvizin struktura ligjzbatuese për ta vënë në jetë këtë ligj, sepse ata janë shumë të rëndësishëm pasi këshillojnë të gjithë pushuesit për karakteristikat e plazhit se ku do pushojnë, edhe parandalojnë rreziqet. Të shqetësuar për mungesën e rojeve bregdetare janë edhe qytetarët. Ka shumë fëmijë, edhe gra që nuk dinë natë. Ka dhe të huaj shumë. Ukrainas ndoshta, pse rusisht flasin. Është e rëndësishme për ata më shumë, se sa për ne kemi rritur këtu me det. Në çdo moment mund të ndodhin incidente nga temperaturat e larta, plejt, fëmijët, që që gjithmonë duhet të ketë vrojtues plazhi. Andaj ku ne jetojmë, nuk ekziston plazhi pa vrojtues. Kullat janë, por janë bosh. Kullat janë, por nuk e dim për pjesën që kanë marrë stacion e plazhit, detyrimi është që duhet jetë pa tjetër vrojtus. Nuk keni? Jo, si vjet nuk e kemi marrë akoma, shpresojmë ta marrim pak më vonë. Ndërkohë që nëse do filloj, nëse pa tjetër duhet jetë, është nga kushtet profesor. Pushuesit nga Ukraina thanë se përpos rojeve bregdetare, mungon edhe pastërtia në plazhet e Vlorës. Ми із України, город Харків. Україн. Jemi nga Ukraina dhe vim për herë të parë në Shqipëri. Zgjodhëm Vlorën të pushojmë se është një vend i mrekullueshëm dhe me njerëz miqësor, por na vjen keq për papastërtinë në plazhet e tilla kaq të bukura. Një nga rregullat e protokollit anti-Covid është distanca prej 3.5 metër ndërmjet çadrave. Pamjet tregojnë qartë se nuk zbatohet në plazhet e Vlorës.